Kjo puna e Kanadas dhe rikthimit tënd në Kosovë, nga erdhi ndoshta tek ideja për me lënë një vend si Kanadan edhe për më kthy në vendin tënd? Në fakt, unë para asaj pune, para se me shku për Kanadën, unë kam qenë pjesë e komunës Prishtinës, kam qenë pjesë e Kombeve të Bashkuara, si pjesë e stafit tëne, në komunë Prishtinës, në gjithashtu edhe në Ministrinë e Arsimit, kam qenë një kohë shumë gjatë. Edhe mandej më ardhë mundësia më shkollu atje në Kanada, edhe përfundoj kontrata e unë mikut. Edhe thash, okej, pse mos më shku me provu, megjithëse isha atje në 2004, kam bërë një shkollë në Universitetin e Cambridge dhe ka një dek në Halifax të Kanadas. Keni studiuar në Universitetin e Cambridge, a? Po, domethënë aty kam bërë një specializim, domethënë specializimi është specifik, është për mësimdhënie gjuhës angleze si gjuhë e dytë. Edhe aty jam certifikuar për të si profesor i gjuhës angleze. Mandej normal edhe kom bërë shkolla aty se gjatë vitit 2009-2008 unë kom punu në 2 shkolla këtu në Kosovë si profesor i gjuhës angleze. Edhe mandej qashtu mas asajna, po thëmë mas përfundimit kontratës tem, thash okej, më ka pëlqyer Kanada, di çfarë mentaliteti, di çfarë edukimi, çfarë sistemi edukativ kanë. Thash, po shkoj për mos më kthy. Edhe bashkë me gruan kemi shku atje, kemi nejt një gati 2 vjet, 1 vjet e gjys, mos gabofsha, po çast 1 vjet e gjys, po e kom pas që nuk jam për Kanada. Pse jo? Çka nuk fat në Kanada që e kemi ne? Shumë e thjeshtë. Mu ka dogë që nështë unë e përdori shpesh këto me shokët e me dhe me mesht, kudo që takuna. Thëmë, anglisht i bje macchiato guy. Dhe më thëmë, që na thëjmë kështu në kështu, dhe thëmë se si në shoshni. Kem pi shumë macchiato këto, me shoshni e me familjar, për me nejt atje. Edhe dore në zemër atje, punën, po je vetëm, vëdën je AP, as dhe të bëjët, bës dhe të aja shkanë. Shumë pak i kohë për më marrë me gjana, për shembull me taku një familjar, me taku një shok, një mik. Më ka mungu shumë kjo pjesa sociale. Megjithëse dihet Kanada për këtë pjesën sociale që është më e mirë se Amerika, po prapë, domethënë unë e kam konsideruar që më mirë është më kthy në vend tamen, sado që të jetë një rrogë, sado që ta marr 400-300 vot, madje s'ka pavarësisht asajna, më mirë është 400 po të mira. Edhe di që kam njerëz të me që aty, marrë pjesë në dashë, marrë pjesë në dek, më thëmë këtu në ta dita gjana. E keni mesazhe mirë edhe për krejt trita, Unë, po, edhe grus të emi këmë thonë, na i shkon mirë me menu për qëtë punë, se fatkeqësisht në pak e njerëz të tonë, ma shumë punojnë me inatë se sa që punojnë me qef. Shembull, unë e kam një numër, unë e di shumë njerëz që për shkak e inatit nuk kthehen. Natit me njerëz të... Jo, përgjithësi për vetë, për shembull, i vjen nati nëse e lëshon Kosovën, o shku në Amerikë, për shembull, edhe nëse atje vunë shumë, domethënë hik me të madhe, edhe në Gjermani, po edhe në Zvicër, ose kudo që shkon hik shumë, po veç për natin nuk kthehen, veç shkaku se mos më thotë mund di ora që më fal që po të marr. Pse e kthy. Edhe unë normalisht kam pas këtë problem, edhe kur jam kthy, atë kanë thonë shumë si one se që të pyta pse e kthy. Po, ma kanë këtë pyte pse e kthy, kom thonë më kthy se thjesht për të veni jam. Ma mirë është, kom thonë edhe grusë ose nusës temë, kom thonë shika, ma mirë është me punu të një punë edhe one, ka 400 euro, 300 sa dhe që tjetë, para me kem të shpis tonë që aty, shpin tonë e kem gjanat e tona, rritëm ose zhvillohemi, ose punojmë, edhe punojmë, edhe në qatë farë gjirin familjar, edhe në sa do këtë tjetë. Në më thonë, tash jo këtë mund t'i kinë kushtet në shtasion e kështu edhe si tjetëri, po me gjitha te është prapë veni atë. Pa tjetër. Pikërisht, sepse unë e përmenda, po e përmenda në mënyrë pozitiva, sepse vazhdimisht ndoshta edhe keni kontribu në shumë aspekte sa i përket vendit. Unë sa kam qenë Kanadë, dorë në zemër, jam frymëzu shumë, për shumë gjanave. Një prej punëve që jam frymëzu mas shumë të atje, ka qenë në aktivitetit sportiv. Më thonë atje ki mundësi hapësirë për me qenë kreativ, me qenë i kyqën në aktivitetet sportive jashtëzakonisht shumë. Për shkak se vetë veni është qashtu. Anën tjetër, jam frymëzu edhe pej 2-3 personave cilët kanë punu pej shtëpis. Po flasim për vitin 2008-2009, kur sa kam qenë në atje, edhe kur e kom po, s'ma ka kapë logjika truni që është me punu pej shtëpis. Edhe mandej
Edhe të e menu që unë kisha punu një ku 95-99 për thysa dhe në këto me gazetare kështu, edhe të po që ato thash okej, thash pëse s'po këthena në Kosovë edhe nështë ta me bëhot njëti në gjatë. Të mundësia me punu nga shtëpia, remote. Edhe mandej, të ditë edhe që kisha punu edhe në ministri e kështu me radhë, edhe edhe në nësësine për thysit e kështu, edhe thash okej, jem këthy në shpe, i këna marrë çantat, edhe nëjse edhe vajzën që nga ka lindë atje, ajo është punë në shtetë se kanadese, sa ti kur linë kanat, bosh me një në shtetë se kanadese, i na këthy mrapa, i kom thonë grus, okej, ti kime gjetë që të punë, ka gjetë punën ajo, u këthy në vend të punës të vetit, kurse unë jem njës për zarës. I zarës. Buk falesht, Sa ka qenë në vështirë ndoshta? e Kanadës ju më këthyune me $4.200. Ato pari këmë shvizu për me blerë një kerë, ose një vetur, për me mujtë me udhëtuna, edhe me pasë për nevojët e tona. Po e përmende pak a shumë edhe këtë periudhën ku e keni ushtru profesionin e përkëthysit, po ndeshta mundal dhe me përmend që pikërisht ka qenë një ndër kompanitë e para, po themi edhe në Kosovë, që ka përkëthyja në gjuhën angleze veçanërisht. Po, unë e kom njësë, thashe kom njësë, dhe më thonë, në atë kohë vetë për shpisë, dhe kom punu gati 24 orë me atë kompani, jem njësë për gjuhës Shqipe, dhe sot kemi përfundu 200 plus në gjuhë. Edhe është një prej kompanive më të mëdha për Slovenisë poshtë dhe në Greqi, edhe është e vetë një kompani që është e certifikume sipas ISO standardave, për viti 2014. Kur jeti e certifikume me ISO standard, do me thonë që për çdo vit i auditorsh, pej auditorëve të pavarur. Ata vinë edhe bën një kontroll, do të thonë me 2 certifikime kemi ISO 17100 që është ekskluzivisht për përkthim edhe interpretim, edhe tjetra është ISO 9000 që është për pjesën administrative dokumenteve kështu me radhë. Kështu që unë më thëmë me plot mburje, për 5 vjetë sa kom punu për shpisë, më thëmë kër i kom të regu njerëzve që jam të punu për shpisë, as që ka pas i din. Shka është, faktikisht, sepse kanë qenë edhe vitet që të nuk ka pas të shta 2010 që, më thëmë, mi pa thëmë, kër i kom thëmë shokve të me, kom dalë me pi kafe me ta, i kom thëmë qaj të bua, i kom thëmë po punoj për shpisë, thjesht nuk ka mujtë me kapa, din heq. Mandej në pandemi, njerëzit mas ne i kanë thonë, oke, vishë pak është një djallë, adin që ka punu mëre kjo për shpisë. Edhe ma herë, da. Edhe, për në me, ka ecë kompania mjaftë mirë, sot ne numrojmë bitë 600 diçka për thysë në përbotë. Do më thonë, unë e thëmë shokve shpesh, ku do që të qëtë lapsi në për vendet botës, na i kem për thysë tonë në përbotë. Ishtë një sukses jashtë zakonshëm edhe jo ka dalë mira që një këti. Po, e mira, më thënë, në ka dalë mirë, për shkak se e di që akum dashtë me bo, edhe sot jemi një prej kompani më të mëdha. Përveç kompanisë, një lëmi tjetër që jeni goxha i suksesshëm është edhe futbolli, a? Menaxhoni edhe shkollën, një prej shkollave më të suksesshme në vend për futboll, po çka është diçka alo më unike është jo vetëm menaxhoni futbollin për meshkuj, po keni edhe akademinë shkollën për futboll për vajzat. Si erdhi deri tek ideja, ndoshta deri tek kjo përzgjedhja e 2 fushave për kthimin edhe futbollin njëkohësisht, a ka qenë futbolli ndoshta një pasion, po themi, ka më të shumë, apo qysh lindi krejt ideja e themelimit edhe deri tek menaxhimi i shkollës dy Korriku? Po e para, do më thonë, futbolli ka qenë një pasion jam i hershëm për shkollës fillore. Më thonë, atë kohë unë prenti kom pas në Zvicër, edhe më thiri baba mu me shku edhe në Zvicër, me një familje gati më me migruën. Edhe shkova e posh atje, edhe masnej, për pos që lujsha, më thonë, futbol aktiv atje poshtë, së unë jam me origjinë për Janës Bojanovësit në fshatit Luçan. Për pos që kom lujt atje, do më thonë, normal edhe kër më shku në Zvicër atje, momentin që kom bo 3 seanca prov, më stem kështu, në qytetin e Membrukit, në Luçan të Zvicrës, automatikisht më kam bo me librez me krejt. Po mandej, rrethonat kënë tila sa që unë u doshta më dëshke më këthy në shkollë. Më thënë, qëndrova atje 3 muaj ditë në Zvicër, pas 3 muaj po këtheva se e kisha dhe shkollën pas janë. Më thënë, edhe futbolin e kisha. Mandej, ndërkohë, këtë kjo ka orë si rjedhoje e dojve të me. Dhe më thënë, gana, dojt e me, janë njifën ata gana e Kamenicës, janë njoftën për futbol edhe për sport. Edhe tonë ku unë Shikam bjamra. Bjamrat i kanë Kalaba, dhe thonë shtabia Kalaba, është të përshëndes këj dojtë e me, që janë super, super të mire dhe janë tjashtë zakonshëm. Familja të në dalohet në atë regjion të Gilani, dhe më thonë që janë familje e kulturës, e sportit, dhe më thonë...
Me që ta të shumë, po dalim prej anamorave, za? Po, shumë e vërtet. Prej Gjilonit, prej Kamenicës. Po, më thonë unë aty ku marrë që të farë pjesën edhe mas nej, me ndërkohë vajza jame, për pos sporteve të ndryshme që i ka ndjek, prej po flasë prej notit, gjimnastike kështu, një ditë prej ditëve që më ka thonë po du me hinë futbol. Unë e kom po që në më halë ka pak po lunë me djema, po si isha bashkë shumë i sigurt. Edhe tha po shkojnë futbol, dhe mas nej, okej, shkova, më thënë, te Tina Kallaba është një trajnere Jonja që është në të korekt. Thash Tinë, du m'ja bëjë qorën se ai qikës tema, din thash se që të tha bjere në të korekt të shofin që po banë. Edhe filloj me punë me lujt me djem një vjetë e gjysë. A ke pas problem? Nuk e ka pas letë, po unë e këmë konë gjithmonë, një më konë tepë që këmë shku qikës më gjithmonë më rapa, edhe nuk e kom, si me thonë, nuk e kom orientuën, po orientua aja. Edhe në fund më ndej, mas njerë një shoqe e vetja, mas njerë edhe një, edhe unë i thash, okej, anglisht tojnë një farë, e ka një thonje që ka mund është me dhonë komunitetit më rapa. Më thonë, unë për pos bizneseve që i kesha, thash, okej, atëherë ko ka mirë me kontribut diçka dhe në komunitet, konkretisht, dhe më thonë, mi dhonë më rapa diçka popullit tonë. Edhe menova që futbolli është diçka që muj me bo. Edhe i thash dy korikot që ka unë jam qështu, edhe i marrë me një jetë mire me menje qënosh. Kështu e kom thënë dy fjallë të para atyne. Që shë pritën këtë ide? Ata vi që këshim pas ma herë, dhe më thonë, edhe ka qenë një pre ashtu që kam pas Tinën atje, Tina Kallaba në treniren, po nuk e kam pas, adin nuk kanë qenë shumë, edhe normal edhe me financa së shkonë, kom e ditë sa klubi mirë. Edhe thash, okej, se për këtë pjesë financa, unë mund ta mbuloj këtë pjesë për atë sa mundem. Edhe mas një kështu filloj, dhe më thënë, bukvalisht, historia jame është edhe në UEF si historie e suksesi, ose si historie e frymëzues, se në kom për shkollë edhe në UEF. Edhe pëse është frymëzues për shkak se unë i kom pas, e kom nisë këtë historie të vajzave me 130 euro. Me 130 euro? Po, unë kom pas pare ma shumë, po flasë me 130 euro kom nisë, se ideja është... Start-up, ja? Po, start-up, në më thënë kom nisë me 130 euro, edhe kur UEFA ka thonë, okej, a mund shme nga të regu historien tonë që shë ke nisë me vajza, kom thënë, po, e kom zirë një poster të vajzave, edhe vajzën teme kom qitë poster, edhe kom bo një kërkes për me vendosë posterat në për shkolla, edhe më brenda 3 javë dite, dhe më thënë, numri ka shku prej 3 vajzave sa kanë qenë, dhe më thënë ka shku në 50+.